Rashid Çola e flet tash. I nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar koleg deputet, të nderuara media, të dashur qytetar, shumë të nderuar dhe respektuar punonjës të radiotelevizionit të Kosovës, juve që me vite e vite jeni pjesë e familjeve tona, juve që me zërin tuaj sollët në shtëpitë tona, në shtëpitë e qytetarëve të Kosovës, lajme të shumta, gëzimi, zhvillimi, lajme të ndryshme për punën, për institucionet, për vendin, pa dhe lajme piklimi me qenë se tjilë është jeta. Juve që me vite e vite na informuat për të gjitha ato që ndodhen në Kosovë dhe rrëth Kosovës, edhe në kohën kur usëm prej mua gjdo gjë, e disa për jush vazhduat të na informoni, jo nga Selia ku ishte vendi punës tuaj, po kudo që mundet të gjeni një pajisje për të informuar qytetarin e Kosovës, për zhvillimet e atëhershme, për ushtrinë qelimtare të Kosovës, për bombardimet e NATO-s, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Juve që na informuat edhe nga kjo sallë, kur u shpall pavarësia e Kosovës, dhe juve që në vazhdimësi në shtëpitë tona sollët lajmin për ndërtimin, zhvillimin e institucioneve të Republikës Kosovës. Dhe sot, fatkeqësisht, duke ju kërkuar fali juve, që me mund e djers e mbajtët radio televizionin e Kosovës si njërin ndër institucionet më të besuara të këtij vendi, sot po flasim për dështimet, keqpërdorimet, keqmenaxhimin dhe çka është më keq, shfrytëzimin e institucionit publik për një parti e cila më spaku ja do të mirë në këtij vendi. Këtë po e dëshmon me veprime, këtë po e dëshmon me vendime dhe këtë po e dëshmon me mospranin në Kuvendin e Republikës Kosovës. Fatkeqësisht, jo fort moti, mediumi i radiotelevizionit Kosovës u përdor për dhe një lajm që na doli të ishte i rram për gjoja rrezikimin e jetës së kryeministrit të Kosovës në vendin qinë tonin në Maqedoninë e Veriut. Dhe kjo ndodhi me njerë pas fiaskos që Kosova përjetoi në Këshillin e Sigurimit, ku për fat të keq, për herë të parë, në historinë e Kosovës, në Këshillin e Sigurimit, u bën bashk lindja dhe perëndimi, u bën bashk meqet e armisë të Kosovës, në kritika ndaj Republikës Kosovës, për veprimet e njashme që ata i quajnë që Kosova i ndërmori në Kosovë. Është hera e parë që në Këshillin e Sigurimit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe meqet tonë falën me ton të ashpër dhe me kritika ndaj Republikës Kosovës. Dhe të nesërmen ndodhe që ndodhe në përmjet mediumit publik e me përfshirën e Agjencionit Kosovar të Inteligencës u paraplojmi që jeta e kryeministrit të Kosovës në Maqedoninë e Veriut është në rrezik, vetëm për të buluar fiaskon, për të manipuluar me qytetar dhe për të buluar turpin që përjetuam në Këshillin e Sigurimit. Dhe nuk mjaftoi kjo. Ky medium i shajt publik i Republikës Kosovës, Radio Televizioni Kosovës, u përdor prap për të sulmuar media tjera e gazetarë të ndryshëm, prap duke përfshirë Agjencionin Kosovar të Inteligjencës, duke e dëmtuar skajshmërisht një institucion të sigurisë, një institucion vital, një institucion shumë të rëndësishëm për këtë vend. Dhe për fat keq, për të bërë edhe më keq, përdoret
një borem i dyshimt i një mediumi bëshnjak të Republikës Sërbska, të Milorad Dodikut, njeriut i cili është njëri ndër armisht më të mëllaj të kombit shqiptarë në përgjësi. Dhe para mendoni, mediumi ju në publik, sulmon kolegët e saj, duke u bazuar fatkecësht në një burim armitësor ndaj Republikës Kosovës. Dhe për më keq, përdoret prap institucioni i cili duhet përdorur gjithmonë në mbrojtje të këtij shteti, Agjencioni Kosovar i Inteligjencës. Dhe kë përdorim ja kris vazhdon fatkeqësisht edhe më tej nga zyrtarët e Radio Televizionit të Kosovës, të cilët fatkeqësisht sot gjenden dhe menaxhojnë me RTK-n. Ne si shoqëri në përgjithësi jemi duke pa që ky vend është duke shkuar drejt një humnere mediale, ku me nuk zhele metjet nga shtëpia kryesore, publike, Radio-Televizioni i Kosovës, për të sulmuar, degraduar media tjera, të cilën ndoshtë edhe mund gabojnë. Absolutisht nuk ka një njeri sot i cili mund gaboj. Qoftë gazetar, qoftë politikan, qoftë polit, qoftë ushtar, qoftë punëtor, jemi njerëz dhe njerëzit mund gabojnë. Ama të përdorësh mediumin kryesor Radio-Televizioni i Kosovës që të shigjetosh, të dargetosh gazetar me emrat përveçëm, kjo është e pafalshme, kjo është e kundërligjshme dhe kjo duhet që të dënohet nga gjithni, nga gjithë populli i Kosovës. Dhe çka sot? Sot mungon prap partia në pushtet, mungon këtu në parlamentin e Kosovës që të diskutojmë për diçka që është tepër e rëndësishme, informimin e drejtë të popullit të Kosovës. Pra, po flasim për lirin e shprejhjes, lirin e medjave, të cilën pushteti po e kufizon, po e rizikon duke përdorur RTK-n. Dhe ajo që ndëgjuam nga njëri nga deputetet që kënë se folën e emën të komisionit, por në fakt folën e emën personal, është e papranueshme, për shkak se nuk tha asgjë. Foli të pavërteta, foli atë që flasin këta gjithë, që kanë bet me këto karike të zbrasura, karike të bësh, e që besoj që në nënë shkort do t'jen edhe me bësh për shkak se nuk do t'jen në parlamentin e Kosovës. Ky popull ka jetur zitë e ulirje që t'ket mediat lira, mediat pavarona, të cilët informojmë drejt për atë që ndodhë edhe kur është mirë, edhe kur është sukses, edhe kur është pas sukses, ne duhet t'a dim, sidomos këtë e presim nga mediumi publik. Dhe nuk mjafton që të flitet vetëm kur e kemi kryeministrin në një aktivitet, po duhet gjithmonë pasqyrohet puna e kuvendit Kosovës për shkak se është obligim ligjor. Para mendoni, edhe pse këtu nuk u përmend, që atë ditë u mbyllën edhe dyert e Radio-Televizionit të Kosovës për deputetet e opozitës, të cilët së bashku vendosëm të shkojmë dhe të protestojmë në hapësirat publike të Radio-Televizionit publik të Kosovës. U mbyllën nga menaxhmenti, duke i detyruar punëtorët, punonjësit fizik, që ta mbyllin derën. Po e mira është që pushtetet vinë dhe shkojnë. Besoj që pushtetet dhe shkojnë shpejt. Dhe zë thejet me kur. Nuk dhe tjetë kur me ullhejtëse e këti shteti, kjo parti e cila edhe ashtu po dëshmon që nuk dëshëron të qëndroj në kuvend, po dëshmon që asë një ministra nuk ndjek punimet e kuvendit dhe po dëshmon që nuk ka qenë e denjë që të ullhejtë me këtë shtet për 4 vite gati sa është në pushtet. Të dorëshë shtetar, lejoni që të bëjë thirje punonjësve të Radio-Televizionit Kosovës, atyre që me mund dhe krejuan këtë shtëpi të informimit publik, që të vazhdojnë dhe të punojnë me nderë dhe mos pranojnë që të bëhen pjesë e vendimeve, kërkesave të paligjshme, antikushtetuese të një pushteti që po e shkel kushtetutën për çdo ditë të punës në këtë vend.
edhe njëherë, kërkoj që Radio Televizioni i Kosovës të jetë në krye të detyrës dhe të informoj publikun për të gjitha ngjarjet që ndodhin në Kosovë dhe në mënyrë jo të njashme, po ashtu edhe siç duhet të informoj.